Një stuhi breshëri dhe shiu të rëmbyer gjatë orëve të pasdites së të njëjtës shkaktoi dëme të mëdha në disa fshatra të njësisë administrative Bradashesh. Në fshatrat Shtëmaj, Ulëm, Kozan, Letan, Gurabardh dhe Balës, pothuajse të gjitha kulturat buqësore dhe pemtaria u dëmtuan, ndërsa banorët kërkojnë ndihmë dhe pse me keqardhje pranojnë që nuk janë të siguruar. Banorët shprehin se është një fatkeqësi e natyrës dhe se kjo stuhi nuk është parë prej vitesh këmbëreshër. Aty është bërë nam i zi, të gjitha lekët që investuam dhe puna një viti u bë tym për gjysëmore. Kërkojmë të paktën të shpërblemi 50%, se ne dim që është punë e Zotit, por ne na është dëmtuar rrushi, ulliri, duhani, ara dhe gjitha kulturat e tjera. Jemi dëmtuar nga breshëri në çdo vend, çdo familje këtu është dëmtuar në 3-4 milion lek. Ne të jemi bazu me të shikët të, ku anë leku tonë, ku ta marrë shfitimin. 5 lek që i patë, morëm plere, morëm gjithë me sakrifica, o burrat t'ja fusim rrushit, o burrat t'ja fusim duhani, o burra këtu, o burra të, i këtë në bandë tëmë përgjysore, ku da hajë këj milet, ku da hajë këj fshatë, pa i lidhje, pa i rogë, pa si gjanë kërkun, ku? Gjënafë, si kur 50% t'japi, nuk pa thëmi 100%, pa 50% të damit, t'ash përblej, që ne fshatari t'i t'i kënaqë, që është? Se kam qatë të nditën dje, e në sot ala qaj, se më dhëjmë sot. Për sy të balit, me kam qanë, sot që unë i përtiste, ha, po në zoti, pat në nëmoj që i kështeti. Më edhe do rrushi si që pat, u liri, ja patate e duhane e kretet gjitha, nuk pa i vlerësoj shumë atë, për shumë u liri, rrushi në kam pik në dobë, edhe duhani. Duhani që po vilë që njerëzit ka qikë, ta thaj shkredi, veta qoj, të marri lek, të marri thes milë, të haj fëmija. Këshu logoritet, që të bëjnë dhe shkredi? Jemi dëmtuar nga breshi qëra, në rush, në duan, gjdo kultur, misër gjithë, në bujësi, u liri, komplet. Dumë të një, shtetit në ndimoj, të shofi, të verifikoj, se me këtë majmi, të pak në gjdo familje minimumi këto është dëmtuar me 3-4 milion lek të vjetra të ardhërë. Vetëm me këtë jemi gjithë si shqipin pa punë, pa silë, vetëm me bujësi. Tani, vetëm shtetit e ka ndorë këtë punë. Si që patë në vetë, na ja prish gjithë kulturët, misër, duhan, perimet, gjdoj gjanë, vreshtat, ullini, ka hudhë gjithë anë tokë. Për i gjysore, ne kemi punu i vitë, për i gjysore, na e mori. I me neve, ju e shifni në vetë, si janë ba, ne dumë që problemi të pak në 50% nga shteti. Se ne ma te majmi, punojmi vitë, na mori i për i gjysore. Ndër të tjera, banorët e fshatit Gurabardh shtojnë faktin se dëmet kanë arritur deri në 70% të gjitha kulturave buqësore. Ka tre dëlumise ma rafshoj gjithë, rushin, kumblat, çdo gjë i rafshoj të gjitha. Te breshën kam shumë kohë që se kam parë, i bëna 64 vjeç, ky breshën s'na ka ra as i herë, se ma i mend vjerë një herë. Kam tre dëlumise, kam akoma plenin pa pagu, kam pagu 220.000 deri me punimet e me prashitjet e me plenat e me gjitha. Ja, këtë duket, djarja s'ka nevojë për koment, një parcel duani, që fshati ynë është pjesë më të madhe, është bazu vetëm këtë kulturë duanit. Këtu njerëzit bi fjalë që i sigurojnë i ka fshat bukë. Të shi nuk është kave të tjerë, nuk diskutohet që jo ke rrushi, jo ke ullini, po pjesë më e madhe është duani. I lutëm shtetit, institucionet, të gjithë institucionet e shtetit, në mundësojnë paktën i farë fitimi, jo, nuk përkëm 100% për të paktën, sa të shohim të arsyshme. Ka bërë shumë dame, neve kryesisht me bujqësi mamis, merëm e me gjatë tjetër, në vreshta, në perime, në kumbla, ullini pa prapë, këto janë, se fshati Gurabardh marrët me frutikulturë, damet janë palogurisme, që ose ka mundësi me i pa, me imësi këta punë, me në animu se ne në shkoj gjithë djerë sa e disa videve në shkoj këtë. Ta shi që që ndodhi, në ndodhi. Pa Zotit jemi pa fuqishë. Kërkojmë, ta shi damet, që ne bëhe duke, nuk ka nevoj për dëshmitarë. Kërkojmë, të kërjohet një komision i mirë fillt dhe i besushëm, me specialist të aftë për të banë vlerësimet. Dhe, mas i të banë vlerësimet, si mas lije fuqit shtetit shqiptarë, të banët zhdamtimi i banorët. Fermerët e këtyre fshatrave të prekur nga ky fenomen kërkojnë mbështetje në shtetit pasi buqësia është i vetmi burim që ata kanë për të mbajtur familjen. Sipas të dhënave paraprake janë të shumta hektarët e mbjella me gjitha kulturat buqësore, por dëme të mëdha ka shkaktuar edhe në pemtari. Në 20 vitet e fundit, më shumë se 690.000 njerëz në Shqipëri janë prekur nga katastrofat natyrore me një mesatare prej 34.000 njerëz të prekur në vit. Me gjithë të riskun e lartë të katastrofave natyrore, sërish fermerët kanë hezituar të sigurojnë produktet e tyre për shkak të mungesës e informacionit,
por edhe si pasoje tregut të sigurimeve shumë konservativ, përsa i përket sektorit të buqësisë.